Senati italian pritet të votojë ndryshimet e ashpra në buxhet që parashikojnë shkurtim të 48 miliardë eurove për gjatë 3 vjetëve. Vendi synon të reduktojë një nga deficitet më të mëdha buxhetore në eurozonë dhe të shmang nevojën për marrjen e një ndihme nga jashtë. Pritet që ndryshimet të miratohen fillimisht nga dhoma e lartë e parlamentit dhe ditën e premte edhe nga ajo e ulët. Italia ndodhet në vështirësi ekonomike dhe më parë gjatë javës Fondi Monetar Ndërkombëtar kërkoi që të zbatohen shkurtimet e shpenzimeve që janë vendimtare. Në raportin e institucionit thuhet se Italia duhet të reduktojë borxhin publik, të ruajë stabilitetin e sektorit financiar dhe të paraqesë reforma strukturore për të nxitur rritjen ekonomike. Votimi në parlament do të kryhet mes shqetësimit se Italia mund të jetë vendi i ardhshëm që do të goditet nga kriza e borxhit e eurozonës. Ministri italian i financave Giulio Tremonti propozoi shkurtime prej 48 miliardë eurosh në buxhet për gjatë 3 vjetëve për ta çuar në zero deficitin nga viti 2014. Ai premtoi të përshpejtojë procesin e privatizimeve sapo buxheti të miratohet. Mario Draghi, antar i Këshillit Drejtues të Bankës Qendrore Europiane, tha se qeveria italiane duhet të vijojë me zbatimin e masave për të reduktuar buxhetin. Ndonse miratimi i buxhetit shihet si thelbësor për të qetësuar tregjet, opozita në Itali shprehet se kryeministri Berlusconi duhet të jap dorëheqjen pas votimit. Opozita do të votojë kundër masave, por nuk do të paraqesë amendamente.